flitet se do të ketë një mbyllje totale përsëri. A do pranoni sërish karantinën dhe sa do e përballon të xhepi juaj një izolim të dytë? E pranon. Dhe do shpëtoj kokën time. E ka për mua, se ka për ty. Pra ju keni ashtë ardhët me fushme, sa? Edhe më s'kem, do e pranoj, edhe me do të ardhë i kam e dalë, pensioni më. Do t'ja dalë gjë, nuk do vdesa më. Po fëmijë të uaj përbalojnë, da? Fëmijë e mi përbalojnë. Se ka bunuar gjyshi. Në fakt për të mirën tonë e shaj. Eshtë për të mirën e popli që mos marri më shumë virus aje. Pa, kur jemi brenda, në shpi, për shemë nuk e merë me njeri me titri gjashtë të rrugë. Pastaj e gjë. Të ardhura pastaj atë e di shteti. Të na japi ai në një lekë ndonjë gjë që të rrimë që të po. Më shumë më vlen në njeriu se sa parja. Jo. Nuk e bën. Për çështë kam punën që familjen për të mbajtur. Ekonomia pas në lejon dhe shumë. Kaq. Më kanë ndihmuar që erën e parë më. Çfarë do bëjmë atë? Do paguaj qiran, do mbaj familjen. Kështu që nuk jam për mbyllje. Atë e di kryeministri i Tiranës me qeverinë. A jeti? Po, së më të fare. Unë jetoj edhe këtu, jetoj edhe në fshatë. Në zonë Shëngjegjit. Për mu së ndërto fare. Po me? Ndje kësa të dush, në qatë, qatë, malci, që në gjithë, për Zotin. Pa më rakë fare, Zotit para. Pa ato që vërë këtë punë e dhja, ato që së dhjoj. Ka në dinë nuk e këtë qef kush, po i detiru të apërsh. Si së dikon, pa tjetër, për në bidhë të ndikoj. Po e pranën. Jo, ndikon ekonomi, për në kanë se se mundja duhet me pranu. E që normal është ajo, që se kjo së mundja do e pranu dashje për dashje. Do e pranosh, si ke ekonomi, si nuk ke ekonomi, do e pranosh. Unë për momentin nuk jetoj këtu, po them që për Shqipërinë është e rëndë një karantinë e dytë një fjallë. Do jetë shumë e rëndë. Për momentin, jo. Pra në qëfë të shumë karantinë? Jo, absolutisht. Si ekonomia nuk e pranon, po në qofë se do të ashtë ti edhe e pranon shme, si qofë se të vdesin gjerë që të vjenë, qofë se do tjetë e asfyshte, që se si që asfyshte, s'ka që të tjetë. Shqiptarët të ashtë për punën, unë them që të mos e mbyllin, kurse një pjesë personal që nuk prishin punë, s'kam që të ashtu ti të infektojnë njerëzit, sa më shumë, se infektojnë njerëzit. Zotë, jo i shalë. Inshallah. Una? Ndikon. Po ndikon kej për gjithë, bëjmë atë. Për gjithë. Po që vërë e për gjithë, është të në që karantinë. Ata se di. Vete më sa bi. Po që e shkujtë e madhe, që vëdhe bëjmë. Lusë bëjmë do. Ja. Dite që po u mëllë, gjithë më me pasë me dëvarëve, do vafrojë më dhebë. Po me simet i bon për vetën e vetë shteti, për gjitha dha që janë dhe atë janë shtetë, për të bërë, së di në i kompensimin nda këtë bërë. Që kompensimin në kanë dhonë? Asi gjo. Ja për pensionistë, qërë kompensimin ka dhonë? Kanë pensionin që ka dhonë? Asë për gjo, s'ka vetëm pensionin. Po, edhe pensionin është i 100 euro, është për qesharake. Po gjithë të si dhe pension, ka ishë, nuk është tarifa e tyre? Si së ndryshon tarifa, po kush do vejtë blej ushqimet, nuk është në rriti kosta, për shumë do mosh një njëri tjetër, për shumë ti do rrëshin shpi, edhe e do shkoj t'i blej, t'i bi, do t'a pagushet e, a rritet kosta? Ja, më dhe përne. Po pëse? Sepse për njerëzit, për fëmijët. Po pëse mi aftën kompensime që dhën shteti? Ja. Asë një nuk e pranon këta më motë, më mirë me i mytë njerëzit, se sa më bu karantinë të dytë. A i gjithë do të vdesin, le të vdesin, a i gjithë do të jetoj, le të jetoj. Pa jo, në që se bëjnë karantinë të dytë, do vdesin popullin. Mi leti po marim me listë bukun, se se avlen, karantinë të dytë është vrasë, se për këto. Qa kompensimi që bënë qeveria? Qa kompensimi është kjo, kjo është maskarat, jo kompensimi. Qa kompensimi, kjo është vrasje.